Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Mirëdita. Jemi në çdo gjë është ashtu si duket në episodet tona të çdo të enjte që ritakohemi së bashku. Siç mund të dini, ky është episodi joni dytë nga qendra e qendrës, pra nga qendra e Tiranës, nga qendra e Sheshit Skënderbej. Në sfond do dëgjoni prova të një grupi rock i cili sigurisht luan i falemëruar, por un kam domethënë shpresoj që sot vetëm sa të shërbej për të na dhënë pak më shumë ritëm dhe pak më shumë bazë. Pavarësisht se tema që do trajtojmë është një temë që normalisht do kishte qenë pak më aulike, në sensin që mbase në një studio më të qetë do ishte transmetuar më mirë, por kam idenë që nga njëra anë kjo mund ta bëjë edhe më interesante. Un kam në studio Andi Rëmbecën dhe Sokol Çunkën. Sokolin e kemi patur dhe në episodin ton të parë. Kemi fatin që ta kemi dhe tani në këtë episod tjetër. Dhe tema që do të trajtojmë është merë shkas nga një episod shumë interesant që ka ndodhur me një xhirimin e një videoklipi të cilin ju e njini të gjithë, që është një videoklip i vlezërve Veshaj dhe Elgi Dodës, i cili është xhiruar në një muze ikonash, në muzeun mesjetar të Korçës, dhe që aty pastaj nisi një diskutim shumë i rëndësishëm, i cili çoi edhe në shkrimin e një artikulli që titullohet Muzeu dhe paradoksi së shenjtës profane, i shkruar pikërisht nga Andi Rëmbecë, që un kam kënaqësinë ta kem sot në studio. Dhe çfarë po mendonim diçka? Po mendonim që për çfarë duhet kritika dhe si funksionon. Është një pyetje shumë e madhe që thotë, nëse një pemë bie, por nuk ka asnjëri që e dëgjon këtë pemë që bie, a ka rënë vërtet ajo pemë? Kjo nuk diskutohet, që edhe po mos ta kishim lexuar ne Andi, sigurisht prapë do ta kishim shkruar artikullin, do kishim lexuar njerëz të tjerë, por e rëndësishmja dhe e mira e kulturës në jetën kohë është dhe që në momentin që dikush jep një kontribut publik, pra shkruan diçka dhe ka mundësi që dijet e veta dhe opinionet e veta ti përhap, çfarë ndodh? Ndodh që ky është një diskutim që pastaj duhet pasuar, pra duhet rimarr nga njerëz të tjerë, të cilët vendosin ta ndjekin këtë hulli diskutimi dhe të çelin vend për debate dhe për diskutime të tjera, sepse padyshim asnjë gjë nuk është e sankcionuar në mënyrë përfundimtare. Ne do flasim siç tham pak për muzet. Un dua të them dy gjëra shumë të shkurtra. Në sensin që fillimet e muzeve janë shumë të lashta në kohë, gjurmët e këtyre koleksioneve ne sigurisht i gjejmë që në antikitet, dhe ato zhvillohen ndër shekuj, nisin dhe marrin forma të tjera. Kemi si fillim koleksionet e para që në ato shekujt 15 dhe shekujt të 16, që janë objekte arti, objekte të çmuara, të çuditshme me radhë. Pastaj kemi edhe krijime të tjera për të arritur deri tek periudha e rilindjes dhe më mbrapa tek në shekujin e 19, që është në ndikimin e iluminizmit dhe të revolucionit francez. Që muzeu nisë dhe merë, po themi pak a shumë, karakteristikat që ai do të ndishte edhe në epokën që ne sigurisht jetojmë. Në 1793, gjatë revolucionit francez, krijohet Muzeu i Luvrit, i cili është Muzeu Republikës Franceze, duke celebruar kështu shndërimin e shumë thesareve, të cilat ndodheshin në pasuri private, siç njihen derë më përpara, kthehen këto në një mënyrë, kthehen në pasuri kombëtare. Dhe kjo bën pikërisht çeljen, po themi hapjen e këtij momenti shumë të rëndësishëm historik. Se si do zhvillohen muzet, çfarë zhvillimi do të kenë në Shqipëri, qëllimin që do të marrë, dhe nga ana tjetër edhe se si këto muze do ta plasmojnë marrëdhënien që ne kemi jo vetëm me artefaktet, me ruajtjen e vetvete, po dhe me konceptin e trajtimit të artefakteve, të marrëdhënies mes tamam së shenjtës dhe profanës dhe të gjitha asaj që derivon nga kjo, pra nëse reagimet e vetme duhet të jenë reagime qytetare apo dhe reagime publike, këto do t'i zbulojmë në këto sa kemi një orëshin e ardhshëm, duke shpresuar shumë fort që edhe provat mbrapa nesh eventualisht të, do të thënë, këto djem të stërviten sa të stërviten dhe pastaj po themi të bëjnë pak pushim që në një farë mënyrë të na lënë edhe një herë në turning, kështu që kush është sintonizuar tani, të marri pak frymë dhe të kalojmë publicitet dhe pastaj do rikthehemi më një herë me Andin dhe me Sokolin. Kam kënaqësinë siç dash që kam Andi Rëmbecën dhe Sokol Çunkën në studio. Si fillim njëri ju kërkoj ndjes për provat edhe për zallamahin e sheshit, po pasa duket këto janë gjëra që ne nuk kemi mundësinë të parashikojmë. Kështu që do bëni një intervistë që është pak e veçantë nga ardhët e tjera. Kam idenë që të dy ju në fund të kësaj do merrni medaljen si komunikuesi publik më i mirë.
Mirë mbrëma, e këna i si që jam prapë në të... Jam në këtë studio, për në podcastin tënë. Okay. Dhe ke veçanë të e gjithë t'i podcastin. Podcastin e pikërisht kjo dita sot, me këto mëshirësi praktike të mëshirë. Në fakt, shumë faleminderit për ftesën në rast të parë dhe e veçanta një cilë dhe me temën që është e veçanta. Mm-hmm. Do t'ja dalim të djeve shumë mirë. Do t'ja dalim. Andi, ti ke shkruar këtë artikull që unë që në momentin e parë që lexova më po themi ngacmoi një kord, në sensin që artikulli jut mundohet të trajtoj pikërisht marrëdhënien që ne kemi me objektin sakral, pra me objektin e shenjtë. Që ta shpjegojmë pak më në thellësi dhe për ata që nuk e dinë çka ndodhur. Është xhiruar një videoklip muzikor brenda një muzeu i cili është një muze ikonash. Po. Po. Tani sigurisht që ka ndodhur, ka precedente të tjera të ndodhur që kanë ndodhur situata të ngjashme. Videoklipi në vetvete ose zhvillimi i aktiviteteve paralele që ndihmojnë kuptim për të kuptuar më mirë domethënien e të gjitha objekteve që ekspozohen në një muze është një mirëpritur dhe i motivuar. Mm-hmm. Por këto aktivitete paralele mirë që të jenë në ndihmë dhe në shërbim të këtij kuptimi, të këtij koncepti dhe jo jashtë këtyre. Zakonisht për arsye të ndryshme në realitetin tonë kemi vënë re që të zhvillojmë aktivitete të cilat nuk orientohen drejt këtij fokusi, pra drejt këtij shërbimi të nevojshëm. E quaj të nevojshme sepse në realitetin tonë kemi disa vështirësi që na i bëjnë këto objekte që nga njëra anë mburemi për trashëgimin e tyre, na i bëjnë shumë vështirë për të kuptuar. Mm-hmm. E diri që në periudhën e komunizmit këto objekte ishin objekte të cilat u konfiskuan nga pasuria e komuniteteve fetare. Po. Ishin objekte të cilat në le themi shtysën e shpëtimit të tyre prej vandalizmit, detyra e re laikit që pati koha, u grumbulluan dhe u ekspozuan, u katalogizuan brenda disa normave muzeore të atërshme, duke i zhveshur totalisht nga vlera reale dhe domethënia bazike që ato kanë, esenciale, dhe duke i veshur me në ideologjinë e kohës. Mm-hmm. I kthyen, domethënë orientimin e tyre të funksionale dhe kthyen dhe vunë në shërbimin e ideologjisë. Sigurisht edhe lufta e madhe që u bën atko nga shumë njerëz që e doni dhe e vlerësoni trashëgimin kulturore për impresion të jashtëzakonshëm dhe deri aty sa ishte edhe i pa përballueshëm nga presioni ideologjik i kohës, u përpoqi që t'i kamuflonin këto trashëgimi kulturore me ca domethënie që përputhëshin me ideologjinë e kohës. Këto ishin kryesisht studiues apo jo? Studiues, ata që i shpëtuan. Po, ata që i shpëtuan. Ata që arritën. Dhe u përpoqi që t'i trajtonin ose të promovonin atë pjesë të domethënies së tyre që e përtypte lehtë ideologjia e kohës dhe nuk i dënonte me vdekje. Jo ata, po objektet. Kështu që në këtë kontekst, këto objekte erdhën edhe për shkak të kësaj historie me regjimin e së kaluarës, por edhe të një diskursi totalisht jashtë kontekstit që zhvilluan muzet për promovimin e tyre, një formë çuditërisht në një kuptim të çuditshëm sot. Sigurisht propovoj vetëm domethënia e tyre si objekte arti, dhe ato janë objekte arti, por nuk janë vetëm aq. Po. Vlera që këta objekte kishin nuk dali në pa, apo këto objekte i fitoj në momenti që futen në muze apo promovojnë për muzeve, po i kaj që në momentin që këto u kryuan. Ato u kryuan si vepra furnizuese, në përmjet arti dhe gjuhës metafizikës kulturore, dhe si të tila shërbyen, patën vlerë, ishin në kontekstin e një ambienti që i jepte kuptim këtyre objekteve dhe kështu kishte një funksion caktuar. Funksioni i artit është pikërisht bota dhe nevoja që njeriu ka për të komunikuar me veten, për të komunikuar me të tjerët, kërkesat dhe shqetësimet shpirtërore që ka, të cilat e bën atë që të shprehet me art. Në rastin e objekteve siç janë objektet fetare, ikona, relikuar apo edhe të tjera, janë objekte që përfaqësojnë pikërisht këto shqetësime në radhë të parë, të cilët artin e kanë si mjet për t'u shprehur, po jo si vlerë parësore ekzistencës së tyre. Kështu që këto vinë në realitetin tonë të kufizuara shumë në kuptimin e plotë të tyre. Muzet
përgjithsisht në Shqipëri ende vijojnë dhe promovojnë diskursin e vjetër të kuptuar shumërisë të këtyre objekteve. Tani nëse mund të të pyes, këtu ka shumë njerëz të cilët mbasi e kanë lexuar këtë artikull, edhe në diskurset që kanë bërë kanë thënë që po, mbasi në momentin që këto objekte, pra ikona, ato objekte që janë të ngarkuara me valencë sakrale, në momentin që nxirren nga këto hapësira, mbasi ato duhen parë thjesht si vepra arti. Është një pikpamje, sigurisht që nuk mbështetet me realisht kuptimin që kanë këto objekte të paktën ashtu siç konsiderohen nga ata që i kanë krijuar dhe komunitetet të cilat i përfaqësohen për tyre, nuk e humbasin sakralitetin e tyre, pra shenjtërinë e tyre, sepse zhvendosen nga objekti. Kemi raste kur objekte të tilla nuk janë vetëm në monumentet e kultit, por janë edhe në shtëpitë e personave, janë edhe në për ambiente publike, janë edhe në për dyqane, janë edhe në për ambiente të tjera të cilat njerëzit kryejnë veprimtaritë të tjera jashtë mjedisit familjar. Qoftë edhe po thënë një krysh në qafë, në vetvete është e njëjta gjë. Dhe kanë pikërisht janë këto ambiente jo për të ekspozuar si mjete dekorative artistike, por kanë një rol thelbësor akoma edhe sot. Sekundër për gjatë gjithë kohrave të funksionit të tyre. Kanë funksione sakramentale dhe këtë ti nuk e zhvendos dot, nuk e zhvesh dot objekteve sepse i zhvendos nga një vend në një vend. Pavarësisht zhvendosjes në muze, ti shkruan artikullin tënd. Shkruan pikërisht për të mënjanuar keqpërdorimin e objekteve fetare dhe për të shmangur cenimin e ndjeshmërisë fetare. Kodi etikës si ICOM-it konsideron se objektet e shenjta, siç janë ikonat, duhet të përftohen dhe të ekspozohen në muze në respekt ndaj besimit të fesë së komuniteteve nga të cilat ato kanë ardhur. Dhe pastaj më tej kodi etikës vjen pikërisht duke e marrë parasysh, po themi, për masën sakrale të këtyre objekteve. Pse e bëra këtë ndërhyrje para se ti të kaloje në pjesën që se si ne shpesh vazhdojmë të çojmë përpara të traditë? E bëra sepse shpesh njerëzit që po na dëgjojnë mbase i duket sikur nuk është e parashikuar kjo për masë, po themi në kodet e etikës së muzeve etj. Pra prandaj doja ta saktësoja këtë gjë. Kështu që ne sot jemi në pikën që po thoje që shpesh e çojmë përpara pikërisht një metodë. Ligji i trashëgimisë kulturore dhe i muzeve i riu, por edhe kodi etikës së ICOM-it, i kanë parashikuar shumë mirë këto ndjeshmëri sakramentale të komuniteteve fetare. Komunitetet fetare nuk janë të huaja, nuk janë armiqësore, nuk janë tjetri. Jemi ne. Është populli jonë është një puzzle shumë ngjyrësh. Dhe çdo cënim i gurëve shumë ngjyrësh cënon të tërë ikonën dhe pamjen e puzzle-it. Dhe çdo cënim i komuniteteve që përbëjnë kombin tonë, cënon të komplet kombin tonë. Nëse neve nuk respektojmë njëri tjetrin, vlerat e përshëndetjes artificiale në rrugë janë zero. E njëta gjë është edhe me këto objekte. Nëse ne nuk respektojmë ndjeshmërinë fetare, sakrale që kanë grupime të ndryshme të shoqërisë tonë, komunitete të ndryshme të shoqërisë tonë, atë ne nuk respektojmë botën e tyre, ndjeshmëritë e tyre, mënyrën se si ato komunikojnë, shprehen, ngushëllohen, frymëzohen, krijojnë, jetojnë. Dhe ky është problemi. Këtë ndjeshmëri ligji e ka rregulluar. Ideja është që nga ligji tek kultura ka një hendek i cili duhet të punuar fort për ta mbuluar. Ligji ndonjëherë është edhe i panjohur, ose kuptimi i tij është i vështirë kur ne nuk kuptojmë kontekstin në të cilin na flet ligji. Kështu që në realitetin tonë kemi këtë gjë. Kultura e njohjes së këtyre objekteve është shumë e vakët. Padiria e të gjithë muzeve dhe gjithë atyre që punojnë për muze dhe interpretojnë këtë lloj arti është ende në fillesat e kuptimit të tij. Nuk është faji tyre, është faji gjithë kontekstit historik. Kështu që në këtë kontekst duhet shumë që ky ligj apo kjo ndjeshmëri të kalojë të bëhet edhe kulturë dhe edukatë këtij populli në mënyrë që të vlerësohet si gjë e natyrshme dhe jo e sforcuar. Shumë interesant. Do rikthehemi të flasim pikërisht për infrastrukturën dhe strukturat e muzeve në Shqipëri. Do kalojmë fillimisht në një këngë që është Wonderwall e Oasis, shumë e bukur sa ajo që po dëgjojmë së fundi, edhe pastaj do rikthehemi të flasim për pjesën tjetër. Në këtë rast duket sikur jo çdo gjë është ashtu siç duket, në sensin që ne jemi këtu duke u munduar të kuptojmë realisht cili duhet jetë kufiri i etikës në hapësira muzeale, të cilat ekspozojnë objekte që kanë, po themi, për masën e tyre sakrale. Sokoli, si vetëm mirë faleminderit që keni ardhur në studio, pavarësisht se studio është tjetër, në thelb ne jemi prapë të njëjtë, të kuptohet. Doja të ta vazhdonim pak bisedën, ne
frëndos kur objekti zhvendoset nga hapsira vet originale që është hapsira për cilën është krijuar, po themi hapsira e shenjtë. Panda ri kemi thënë, gjithçka rrjedh. Kemi përmendur dikur që do të thotë që po, ne jemi këta që dukemi, po në fakt edhe ndryshojmë kohë pas kohe. Që do të thotë jemi të aftë edhe të mbijetojmë edhe ndryshimeve mjedisore. Një herë në një studio të qetë, po një herë në një studio të gjumshme, që provojmë vetë edhe kjo. Është mrekullueshme. Ky element e pak hard rock tritë. Edhe dipse kompleti, po mëri, mëri. Gjatë tatuazhës. Por në ditën, në ditën ko, ky realiteti këtu është pikërisht edhe kjo mënyrë se si gjithmonë më shumë ose ndoshta gjithmonë edhe duke kuptuar dhe unë më shumë të Shqipërinë tonë ku jetojmë, është ilustrimi i realisht i gjendjes, i situatës ku njëri bie gojës dhe tjetri patkohet. Jo në kuptimin e keq, në kuptimin pejorativ. Nuk po bën askush një gjë të keqe, por secili i bie sipas të vetës. Dhe ne tu po i bijem si pas avazit ton, dhe dikush tjetër ka avazin e vetë. Që edhe kjo është për të parë si vlerë në këtë realitetin që jetojmë. Si bashkjetes, si tolerancë të dy parëve. Bashkjetes, o do përshtatemi, ose zdi, duhet jetë një zgjidhje tjetër që unë nuk di ta sugjeroj. Nuk duhet të largohem nga tema, nga e shenjta dhe laikja që bashkë ekzistojnë me objektin muzeor. Ja, mund t'jen ikonat e cili do muzeu që i ka të mbledhur ato nga objekte fetare, nga ndërtesa fetare, ndërtesa dhe nga kishat, mund t'jen dhe objekte tjere që nuk lidhen do mësdo me kishat, mund t'lidhen me qëfar dhe loj mjedisi që ka aurën e së shenjtës, mund t'jen edhe nga tempu i pagan që i kemi në Shqipëri, mund t'jen edhe nga tempu i të besimit islam e kështu me radhë. Këto tempuj që ndrojnë edhe në rrënjë të etimologjisë së fjalës muze nga një ramë, ndoja që ta thoje pak këtë zë. Shumë bukur është. Fjala muze është marrë nga greqishtja museon, tempulli, vendi i muzave, ose tempulli i muzave. Dhe format e para të muzeve janë pikërisht edhe dhuratat që u çoheshin muzave dhe që mblidheshin në një lloj banke ose në lloj kasaforte, ku bashkë me vlerat monetare që vinin si dhuratë për muzat edhe për tempullin vetvete të muzave, ishin vendosur edhe objekte të tjera të çmuara që mund të ishin objekte praktike të përditshme, objekte dekorative në metale zakonisht të çmuara ose objekte artistike që kishin një vlerë të përveçme jo si e zakonshme. Që do thotë muzet e periudhës klasike helenistike i përkasin pikërisht formës së koleksionit, formës së një koleksioni mishmash ku nuk ka një rend në renditjen e objekteve, nuk ka legjenda, por në thelb prej aty vjen muzeu. Dhe më mbrapa e hasim muzeun të bashkangjitur me tempuj të tjerë, me tempuj të estis, apo vatrës, apo më mbrapa e hasim të bashkangjitur edhe me bibliotekën e Aleksandrisë. Bibliotekës Aleksandrisë funksiononte një shkollë, bashkë me shkollën funksiononte edhe edhe një muze. Ishin të gjitha të lidhura. Bibliotekë pa arsim nuk ka, pa ndarje dije nuk ka. Muze pa ndarje dije, pa përgatitje për të kuptuar muzeun nuk mund të ekzistojë. Pra duket sikur që gjenes ka qenë edhe prap një bashkim midis asaj që është e adhuruar. Dhe elementin edukativ dhe elementin sakral janë të dyja të lidhura bashkë, por gjithmonë duke respektuar njëra tjetrën dhe duke krijuar një ekuilibër të harmonishëm. Dhe këtu më kujtohet në kuadrin e muzeut që strehon brenda dhe të shenjtën, më kujtohet një teori e njohur tashmë këtu prej 20-20 ca viteve e një historiani arti quhet Aleksej Lidov, i cili ka krijuar, ka plasmuar një term të quajtur hierotopi, nga hieros e shenjtë dhe topos vend. Hierotopia e Lidovit vjen si një lloj paraleleje e asaj që Mircea Eliade, filozofi dhe antropologu i mirë njohur, e kanë së ndërtuar si hierofani. Pra, përmes një shfaqjes së dëshëntës në manifestimet e përditshme, po sidomos në manifestimet e folklorike, në festat popullore që mund të jenë karnavalet, mund të jenë kapërcimet mbi zjarr, festat kësaj natyre ose ritet që lidhen me natyrën dhe marrëdhënien e njerëzit me stinorët, me stinorët e gjithçka tjetër. Në të njëjtën formë ka krijuar Lidov, ka krijuar termin hierotopi. Dhe do të thotë hierotopia për Lidov është krijimi i një hapësire të shenjtë e cila duhet të kundrohet si një formë e përveçme krijimtarie, nuk duhet të ndahet në element.
Sot Lido thot kur shohim një monument mesjetar, do të mendja na shkon tek konceptuesi, tek krijuesi specifik i kësaj hapësire të shenjtë. Roli i civit është nismëtar, themelor dhe shumë funksional. Ashtu si regjizorët e filmave të epokës sotshme, përgjegjësia e këtij konceptuesi fillestar nuk lidhej vetëm me imazhërinë e përgjithshme hapësinore, por edhe me lidhjet e ndërlikuara mes arteve të ndryshme të mbledhura të gjitha këto në një vend specifik që është edhe vendi i shenjtë. Pa kuptuar këtë funksion kulturor, nuk kemi për të kuptuar dot kur qartë dukuritë të shumta të kulturës mesjetare. Dhe largohemi pak nga teoria e Lidove dhe vinte rasti ynë. Si do ta kuptojmë monumentin e zhveshur nga objektet që dikur ndodheshin brenda tij, pasi dimë se shumë prej objekteve që ndodheshin specifikisht për kishat, të cilat kanë objekte që mund të lëvizen, sepse kemi dhe objekte të tjera fetare, por nuk kanë një sasi kaq të madhe objekte që mund të lëvizen edhe mund të ekspozohen diku tjetër. Prandaj marr rastin e kishave dhe në disa muze në Shqipëri, qoftë në Muzeun e Artit Mesjetar në Korçë, qoftë në Muzeun Manufrit Berat, qoftë në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë, dhe këto janë më të njohurit. Mund të kemi edhe muze të tjerë që tash mund të mos jenë dhe kaq funksional, por dikur kanë qenë funksional. Kemi objekte që janë marrë nga tempujt e krishterë. Leti lëm pak, bëjmë konvencionin e lëm pak sakralen më njëherë dhe merremi me elementin e laicitetit. Letë vinë tek studimi dhe tek promovimi i kësaj trashëgimie kulturore. Duke qenë që në vijim të teorisë së Lidov që nuk mund të kuptojmë elementin e shkëputur pa patur parasysh tërësinë, vinë tek ana edukative dhe studimi, ana studimore që na në mënyrën me cilën do të studiojmë këto objekte të shkëputura nga konteksti i tyre. Sepse as monumenti i cili i kanë përkitur dikur dhe as objektet e shkëputura prej tij nuk na flasin kështu me gjithë kapacitetin e tyre, por vetëm me karakterin fragmentar që u ka mbetur. Pra, pavarësisht se cilat janë situata dhe si do vazhdoj të jetë në Shqipëri konkretisht, duhet gjithmonë të kemi parasysh se jemi përballë objekteve dhe monumenteve të shkëputura fizikisht njëra nga tjetra. Çka do të thotë se edhe kur i shohim apo në rastin e muzeut kur i administrojmë ato si të veçuara, statusi i tyre i pronësisë nuk tjetërson karakterin në funksion të teorisë së hierotopisë. Pra, çdo mutim tjetër mbi mënyrën e ruajtjes, vendin e ruajtjes dhe mënyrën e përdorimit do të ishte jo profesional, nëse nuk do të respektonte këtë parim thelbësor të kontekstit dhe të origjinës së tyre. Përndryshe, po të mos jemi të aftë të kuptojmë, po të mos jemi të aftë të bëjmë të na flasin këto objekte, për çfarë arsye nga ana tjetër i ruajmë? Për çfarë arsye shpenzojmë kohë duke i konservuar, kohë duke i restauruar? Dikush mund të thotë që i ruajmë si dëshmi historike dhe artistike. Kjo është kundërpërgjigje. Kuptim ka thesari i groposur edhe që kuptim ka burimi i vullosur, i cili nuk shfrytëzohet. Pse duhet ta ruajmë pafund një pasuri, pa qenë të aftë ta shfrytëzojmë këtë pasuri? Kjo është një shprehje që ta shfrytëzojmë plotësisht, por unë jam kurioze, Andi, është i mundur shfrytëzimi plotësisht i kësaj pasurie në momentin që ndodh kjo që thot Koli, pra që automatikisht ato shkëputen dhe rivendosen në një ambient tjetër? Pikërisht ky është problemi i kësaj, se neve zgjedhim të kuptojmë pjesërisht vlerën e plotë një objekti. Okej. Dhe duhet të qëndrojmë deri këtu. Për shembull, në periudhën e mëparshme ju dha një rëndësi shumë të madhe anës së vlerës etnografike të objekteve që ekspozoheshin në muze që kishin vepra të artit kishtar apo fetar përgjithsisht. Dhe gjithë kuratorët e muzeve ju kthyen gjuhës së artit për të kufizuar përvojën e audiencës vetëm në perceptimin laik të këtyre veprave, që kishin domethënie të shenjtë. Domethënë është gjithmonë paradigma e arsyes që mbizotëron në muze dhe në mënyrë sistematike shmangë çdo interpretim të performancës muzeale si fetare ose të varur nga besimi. E thënë shkurt, roli i spiritualitetit në përvojën njerëzore shpesh neglizhohet ose mohohet në muze dhe muzet perceptohen si makineri që prodhojnë apo shpërndajnë njohuri pa hapësirë për emocione, për afektivitet apo për spiritualitet. Kjo më pëlqen shumë që the, sepse unë kam dhe një pyetje tjetër për ju, të cilët sigurisht këtë pjesë të historisë e njihni shumë më mirë. Ato lindin si objekte me ngarkesa sakrale. Siç e dim, një pjesë e këtyre objekteve janë ruajtur dhe nga njerëzit vetë në kohë të vështira në Shqipëri. Në kohë që këto objekte ishin, adhurimi i këtyre objekteve ishte ndaluar, një pjesë janë ruajtur nga njerëzit, të cilët kanë bërë një sakrificë, sepse minimalisht ajo që kanë bërë është kanë vrarë frikën për hir të
besimit, pra ta se qa, ta se qka ajo ikon, po themi profesionte. Në këtë moment, a janë këtu objekte të veshura me një dopjo sakralitet, duke qenë që ti përmend edhe marrin në konsiderat të afeksioneve për masë shpirtërore të njerëzve të tjerë të tjerë? Çfarë ndodh me këto objekte? Shiko, ka pas disa fenomene shumë të rralla, por të rëndësishme për të kuptuar pikërisht këtë që thua. Shumë herë, kur janë ekspozuar vepra të artit kishtar, si që ka qenë rasti i relikeve të shintorve, apo rasti i ikonave të vjetra, njerëzit që i kam vizituar, së mos ata që i përkasin brezit të prindërve tanë dhe pak më të mëdhenj, kur vide i vizitojnë këto, me një lidhja e tyre e natyrshme, nuk bëhet me një vepër arti. Po me penelatat, po. Po bëhet me një vepër të shenjtë, sakrale. Dhe kanë qenë të çuditshme rastet kur ne kemi pasur madje edhe te kodikët, janë librat e shenjtë të fesë krishterë, një pjesë e tyre. Të cilët janë ruajtur gjithashtu nga njerëzit vetë. Sigurisht, dhe kur ekspozojnë njerëzit, kontakti i parë që është dyr spiritual është ai që vjen edhe bën kryqin përpara një ikone në muze. Se këtu është problemi që a çdo muze ka një zot apo zoti është çdo muze? Që është edhe titulli i këtij emisioni ton. Kur un thash që janë ruajtur nga njerëzit vet, ti më bëri një shenjë me dorë që më le të kuptoj që është dhe nuk është ashtu, më shumë nuk është se është. Po, sepse pjesa më të madhe të atij që janë përbën koleksionin e kodikëve në arkivin qendror të shtetit ose koleksionin e bibliotekës apo koleksione të ndryshme të ndërshkrimeve dhe të librave që ka dhe bibliotekën dhe biblioteka kombëtare apo kudo tjetër ku mund të ndodhen. Janë koleksionet cilat në pjesën më të madhe tyre janë ruajtur, sepse nuk do mund të ruheshin nga një person i vetëm ose në një mënyrë të organizuar nga persona të tjerë. Janë koleksionet që janë ruajtur nga vetë institucionet që i kanë administruar ato, që mund të kenë qenë qoftë institucione arsimore, që u përkisnin sigurisht institucione fetare, ishin të bashkangjitura, por ishin qoftë të bashkangjitura me institucione arsimore fetare ose me institucionet me vetë bibliotekat e kishave apo të manastireve apo të mitropolive të ndryshme. Pra në pjesën më të madhe janë mbajtur nga vetë institucionet fetare. Dhe pas luftës së dytë botërore, përpara vitit 1967, në kohra të ndryshme janë bërë pjesë e institucioneve shtetërore, pastaj më brapa koleksioneve shtetërore që kemi sot. Jam shumë kurioze të shqyrtojmë pak elemente në çfarë është etikisht e lejueshme në një muze, okay? Pra ne mund të shtoj diçka përpara se të bësh të pyetje, pasi pyetja e Andit më përpara për vlerën e dyfisht që kanë këto objekte. Pyetja e Andit, po nuk pyeta vetëm Andit. Një vlerë tjetër që kanë. Të gjithë mundin e atyre njerëzve, qoftë përpara periudhës komuniste, qoftë pas periudhës komuniste dhe që na i kanë sjellë deri në ditën e sotme, janë njerëz që vërtet kanë mbajtur pozicione shpeshherë administrative ata të periudhës pas periudhës komunizmit, edhe ata më herët thjesht kanë bërë detyrën e tyre shpirtërore dhe detyrën si qytetar, ndoshta edhe si besimtar, nëse kanë qenë dhe besimtar. Kemi një sakrificë të bërë për njerëzve. Objektet fetare në përgjithësi janë ndërtuar dhe janë krijuar, të cilit do lloj kulti, janë krijuar me kontributet e besimtarve apo të sundimtarve, të cilët për arsye të shenjta apo për arsye shpirtërore kanë dhuruar shumë materiale apo lëndë të tjera që të krijohen këto objekte. Pra kemi në fillim kemi sakrificat. Më mbrapa kemi sakrificën atij që i ka ruajtur. Më mbrapa në periudhën e komunizmit sakrificën atyre që patën guximin të gjenin arsye, sot mund të jenë ndonjëherë edhe çuditshme, mund t'i ngjojnë edhe çuditshme edhe profesionale, por motivi ishte për t'i ruajtur sa më shumë dhe për të shkatëruar, për të shpëtuar nga shkatërimi sa më shumë syresh. Pra edhe sikur të heqim gjitha ato tjera që thamë përpara, thjesht dhe vetëm sakrifica atyre që na i sollën deri sot dhe mund t'i kemi përpara, është në vetvete një vlerë që ushtohet këtyre objekteve, sepse nuk kanë mbërritur në kushte natyrshme, nuk kanë mbërritur në kushte komode, të ruajtura gjithmonë në kushte optimale, në institucione optimale me të gjitha normat. Jo, kanë mbërritur edhe me sakrificë njerëzore, e cila në çdo çast ka qenë e rrezikshme në vetvete. Për mua kjo është vlerë. Nëse mund të shtoj diçka, ka kjo është një vlerë, por është një shtytë shumë e madhe për të kuptuar pak se cila është ajo forcë që njeriu e bën të kapërcej frikrat dhe më të mëdha. Ajo forcë e cila njeriu e bën të kaloj despotizmin, sisteme autokratike dhe që jep shpresë për të kaluar një sistem demokratik. Në qoftë se do të shikojmë periudhën e komunizmit, persona që kanë bërë revolucion në heshtje apo në duke, ku ka përcyer vetveten e frikrat e sistemit, ishin ata që e vlerësonin këtë lloj
trashëgimie kulturore për vlerën bazike që ajo ka dhe për vlerën artistike që të tjerët donin vetëm të provonin. Dhe pikërisht kjo lloj force e brendshme që lidhet me spiritualitetin është një vlerë shumë e madhe njerëzimit sepse e ruan atë nga format despotike të qeverisjes. Pra, për të bërë një wrap-up për ata që po na dëgjojnë dhe që nuk janë kaq në brendësi të temës, sa jeni ju të dy që nganjëherë për mua është vështirë. T'ju kuptoj, po sa herë që pastaj ju kuptoj është një nivel tjetër. Kjo është për të thënë që të thuash për muze apo për objekte të tilla që këto kur vinë në muze nuk kanë më ngarkesë sakrale, por janë thjesht dhe vetëm vepra arti, në një farë mënyrë do të thotë mohosh pikërisht të gjithë rrugtimin, fillestar, po dhe antropologjik që në për cilin kanë kaluar, po themi këto objekte. Po nga ana tjetër tani un kam një pyetje si dëgjuesi thjesht, jo? Them okay, folëm për një etik në këto hapësira. Kush e vendos vizën? Sepse nga ana tjetër ato vërtet kanë peshë sakrale brenda, por nuk janë tempuj në të njëjtën kohë, apo janë tempuj. Çfarë ndodh tani? Për sa kohë që një tempull nuk desakrohet, nuk çhenderohet, mbetet vazhdon të jetë të mbetet tempull, atëherë kur kemi të bëjmë me një muze të vendosur në një tempull, potencialisht aty mund të tempulli mund të funksionojë si tempull. Fakti që xhamin e tembeu të ngjitur e kemi muze, nuk do të thotë që nuk është një tempull i shenjtë dhe vend i shenjtë ku kryhen ceremonitë e lutjes. Fakti që muzeu në Ufri është muze, nuk do të thotë që rreth siç ajo është kish. Unë kam fjalën për një muze i cili ekspozon artefakte fetare brenda, nuk e kam fjalën për një tempull ekzistues. Pra ku e vendos limitin e etikës në atë moment? Sigurisht që nuk është tempull, ka disa kritere se çfarë quajmë tempull dhe vend shenjtë. Kemi të bëjmë me objekte që janë shkëputur në tempulli dhe vendi i tyre origjinal i shenjtë dhe i natyrshëm janë shkëputur dhe janë ekspozuar në një muze. Në këtë rast, mendoj janë kriteret e kodeve të etikës, qoftë ligji i vendas, qoftë kodi i etikës vendas, qoftë kodi i etikës i këshillit kombëtar të muzeve. Mendoj që mjaftojnë të respektohen këto kode etike dhe kodet profesionale të etikës në mënyrë që të mbahet një ekuilibër aq sa që kërkon vendi dhe koha. Në fakt teksaj, kjo shumë e rëndësishme, së në mos kuadri ligjor, sepse është ai që rregullon dhe koordinon gjërat. Po u mendoj që në arit, sidomos në realitetin tonë të Shqipërisë dhe të vendeve ish komuniste, ku është kuputur tradita, është kuputur një pjesë e mirë e trungut të historisë. Dhe njerëzit nuk e kuptojnë më. Pizirin nuk kupton më vlerat frumëzuese të brezit të gjyshërve dhe anasjeltas. Dhe këshu janë edhe institucionet me vlerat i mbartit. Ka një hendek shumë të madhë kuptimor. Dhe unë besoj që në këtë kontekst, komunikimi i vazhdueshëm, respekti reciprok dhe ndërveprimi ndërmjet institucioneve shtetërore që sot e ruajnë dhe mirëmbajnë këtë trashëgimi dhe institucioneve fetare që e kanë krijuar. Të dyja bashkë besoj do përbënin anën e plotë të një medalje ku njëri ka ekspertizën e vetë në ruajtjen me teknologjinë bashkohore, por dhe kushtet për të promovuar vlerat etnografike, historike, artistike, kështu me radhë, dhe tjetri e orienton të parin për të mos dalë nga konteksti i së shenjtës që është pjesë përbërës e selbësore këtyre dhe parsore. Të dyja në një bashkëveprim reciprok të mësojnë njëra tjetrën në vendet ku çalojnë. Dhe ligji nëse delë si objekti një diskursi të reciprokë, të përbashkët dhe dashamirësie ndër me dy institucioneve, besoj se do të qojtë shumë mirë, do të mund të azitë shumë mirë këtë gjithë. Dhe kjo është ajo që e ndanë, nëse është... Pra bëhet fjalë gjithmonë për një bashkëpunim më të shtuar, që sigurisht është shumë i nevojshëm. Thënë kjo, ne për fatkeqësi në duhet të shkëputemi pak me publicitet dhe pastaj me lajmet e shkurtra flesh, por do rikthehemi për të parë se si po evoluojnë muzet, dhe si nga njëherë marrin për sipër të bëjnë edhe aktivitetet dhe cilat duket sikur jo dalin nga fusha tyre, por sikur e zgjerojnë pak atë termin e fundit që flet për argëtimin, po këtë do ta diskutojmë pak më mbrapa, kështu që qëndroni me ne, që të vazhdoni të dëgjoni se çfarë kemi ne për të për muzet dhe se si mund të jemi pak më të ndërgjeshëm për kurimin brenda tyre. Ky është një podcast shënërimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.